Ftoj presidentin e Republikës së Kosovës, zotëri Hashim Thaçin, që ta merë fjallin. Urdhëron e nderuar president. Faleminderit. Sigurisht, prioriteti i përbashkët mbetet gjithmonë angazhimi për përmirësimin e jetës së qytetarëve tanë. Në kuadër të këtyre përpjekjeve, jam angazhuar për respektim dhe fuqizim të drejtave të njerëzit për secilin qytetar të Republikës së Kosovës. Duke filluar nga diskutimet për nevojën për përfaqësim të barabartë të gruas në të gjitha institucionet e drejtë e parada nderit, e kam bërë të qartë se Shteti i Kosovës, Shoqëria Kosovare, i ndërtuar mbi parimet e lirisë dhe barazisë për secilin qytetar. Në koordinim me institucionet relevante, e kam përkrahur në shkrimin e kontratës për projektin për Kosovën e Re, që sjell investimin më të madh privat në historinë e Kosovës me 1.3 miliard euro investime që do të hap mbi 10.000 vende të reja të punës. Dëshiroj që të uroj dhe përgjigjoj qeverinë e punë e Kosovës për këtë angazhim dhe kontratë, por të uroj Kosovën dhe qytetarët e Kosovës. Prandaj, kam përkrahur përfundimin e projekteve për autostrada që do të lidhë Kosovën me rajonin e Megjer, duke mësuar lëvizje më të lirë të njerëzve dhe madhrave. Sigurisht, se sot është kënaqësi të inauguronim dhe segmentin e dytë autostradës Arben Gjaferi që lidhë Prishtinën me Shkupin. Të gjithë jemi të vetëdijshëm se bazamenti kryesor i çdo shteti demokratik, duke përfshirë shtetin tonë, është sundimi i rendit dhe ligjit. Asnjë fushë e shoqërisë sonë nuk mund të jetë funksionale në rast se ne nuk e fuqizojmë sundimin e rendit dhe ligjit, dhe në rast se ne dështojmë të garantojmë se të gjithë jemi të barabartë para ligjit. Ku është verifikuar dhe testuar secili gjyqtar dhe prokuror, që nga kryetari i Gjykatës Supreme deri te kryeprokurori dhe në nivelet më të ulta. Të gjithë kanë riaplikuar rreth 35% deri në 37% të gjyqtarëve apo prokurorëve, ka rënë nga kodi etikës apo verifikimi. Por gjithmonë është i nevojshëm avancimi i reformës në drejtësi. Heronjët e sotëm janë ata që rreshtohen në luftë pa kompromis kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ndër prioritetet kryesore në këtë aspekt ka qenë vazhdimi i punës për themelimin e forcave të armatosura të Kosovës. Ky është një proces shtetëror i natyrshëm dhe i domosdoshëm, i cili vjen edhe si rezultat i punës së pjesëtarëve të FSK-s, të cilët e kanë ngritur nivelin e përgatitjes dhe tani janë të gatshëm për detyra e kompetenca të reja shtesë. Forca sigurisë e Kosovës është forcë multietnike, të cilën mbi 10% të pjesëtarëve të saj vijnë nga komunitetet jo shumicë. Forcat armatosur të Kosovës po ashtu do të ruajnë dhe fuqizojnë karakterin multietnik. Tani jemi pothuajse në fazën përfundimtare të përpjekjeve tona për të siguruar përkrahjen që procesi i themelimit të forcave të armatosura të Kosovës të bëhet ndërmjet ndryshimeve kushtetuese. Këtë jemi duke bërë dhe do ta bëjmë në koordinim të plot me NATO-n dhe partnerët tjerë strategjik. Në këtë aspekt, ne nuk mundemi që në vazhdimësi të drejtojmë gishtin vetëm nga Bashkimi Evropian, NATO apo Bashkësia Ndërkombëtare, duke kërkuar që të mbëjmë ata fajtorë të vetëm për ngjecjet tona. Ne duhet të pranojmë vëlshimet tona dhe të përmirësojmë ato sa më shpejt që mundemi, sepse vetëm kështu mund të zëjmë hapin me shtetet fqinje në procesin e integrimeve euroatlantike. Prandaj, duhet të ratifikojmë dhe humbur kohë marrëveshjen për shënimin e vijës kufitare me Malin e Zi. Ratifikimi kësaj marrëveshje i afond izolimit të padrejtë të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Janë inkurajuese bisedat e fundit që janë duke zhvilluar në kuadër të institucioneve të Kosovës, të involvuara të gjitha, edhe kuvendi, edhe qeveria, edhe gjithë njerëzit, vullnet mirë, ekspertë vendorë dhe ndërkombëtar që të gjinde një zgjidhje sa më shpejt që është e mundur pra në javët e ardhshme. Duhet që pa humbur kohë, gjithashtu,
të themelojmë asociacione komune me shumicë serbe në përputhje me marrëveshjen e Brukselit dhe vendimin e gjykatës kushtetuese, sepse Bashkimi Evropian dhe shumë shtete tjera partnerët tona jenë të zhgënjura me pafësin tonë për të zbatuar zotimet e marra për sipër. Sa më shpet të përmbushim dhe tyra tona, aq më shpet do të mund të bëjmë hapa serios dhe të ndarësimit e Bashkimi Evropian dhe në NATO. Si President Republikës e Kosovës, i kombërthire vazhdimisht Bashkimit Evropian për veprime, jo vetëm teknike, për mbi të gjitha strategjike, për antarësimin në shtetëve të Balkanit për ndimor në Bashkimi Evropian. Me vjen mirë që ta në së fundi, edhe Bashkimi Evropian, ja thot qartë, se mënyra më e mirë për të siguruar paqen afatgjatë në rajonin tonë, është antarësimi i të gjitha shtetëve të Balkanit për ndimor në Bashkimi Evropian. Unë sot duhet që siguroj se bashkarisht me qeverin, me kuvendin dhe partnerët tanë strategjik, që do të punojmë që viti 2018 me të vërtet të jetë viti i themelimit të forcave të armatosura të Kosovës. Shteti ynë është lider në rajon në luftën kundër ekstremizmit, radikalizmit dhe terrorizmit. Për këtë qëllim, me përkushtim kam vazhduar punën për themelimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin, që synon të ndihmoj përpjekjet e shoqërisë sonë për mbylljen e kapitullit të luftës, të armisive dhe arritjen e pajtimit të ndërsjellë.